Ja pra, ja ku jemi me zemrat tona, me arushat pa tjetër, me historitë e dashuris, me dashuri plot e për plot, ama... Edhe me kritika. Ama, edhe me kritika. Edhe me spedzjegës. Po, duhet pak, duhet pak, pra, duhet për balancë në ratë të parë, dhe duhet që t'jemi pak me këmë në tokë. Le të shpërndajmë dashuri ditë për ditë, edhe le t'i shprejmë dashurin partnerve ditë për ditë, partneres dhe partnerit, por duhet pa tjetër që të bëjmë edhe një loj analize, duhet që në ka shumë të sinqertë me realitetin tonë. Ku ne çdo ditë raportojmë se si denigrohet figura e gruas në Shqipëri, në Kosovë pa tjetër, në qërët kanë qënë të tmerrshme ato që kanë ndodhur, dhe s'kemi se si t'ja nashkallojmë këto në i ditë që jos, ok, sot është Valentini dhe nuk do flasim për to. Duhet folur më shumë sa kur pikërisht ditën e sotme. Dhe pa tjetër, ai është një ndër figurat shumë kritike, sidomos për historitë e tilla. Është vjen nga një histori shumë e suksesshme dashur. Pa tjetër duhet theksuar kjo gjë. Unë i kam thënë privatisht që gruaja jote është shumë e fat. Por në fakt i kam thënë por në fakt i kam thënë Edës, gruas së ti, që Milaim Zeka është shumë e fat që të ka ty në krah. Ne do kemi vetëm Milaimin sot. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes, kënaqësi që jemi ne sot. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Para unë mendoj që po ti je dashuruar. Nuk do thot që do t'jesh me kam tokë, po me kam najrë. A, më flutërosh. Me këtë që themi në im, i theti gjitha. Po le ta themi me shpirti në ajer, jo me këmbët, se në gjanë më poetike. Po e nuk e do poetike. Të dyja, tani të dyjat bashkë, me qënë se jemi të kjo poetikja, kur jemi njëftuar me Eden. Po. Edhe më tha... Tha që këshim shku, tha me bo dashuri, tha buzdetit në dorës. I thash në qëka është kjo fjallë, se unë se kuptoja, vëta na ma thu pak me të matraqë. Kështu që ona poetike është ma shumë të efemrat. Mirë me nxese dhe gëzuar Shën Valentini. Gëzuar Shën Valentini të gjithë dashuruarve. Atire, thash Milaim, që me të vërtet që sa do ne duam dhe duam vërtet a festojmë të ditën e sotme dhe t'japim të mesajët e bukra, por nuk duhet kursesi të arrojmë realitetin shqiptar dhe në një farë mënyre kemi cilësuar si këtë pjesë të emisionit bërdiskutuar Shën Valentini, historitë e dashuris dhe burat apo buracakët shqiptar. Shiko, ti e shumë kritik në gjitha mendimet e tua. Ti, pa tjetër, ke darë dhe ke forë dhe vazhdo në flasës njësoj si gjithë pjesa tjetër për realitetin shqiptar, denigrimi i gruas shqiptare, nga burat e tyre, kërësisht. Tani, shikoni, une personalisht jam rritur me 5 motra, jam, dhe më thonë, quni vetem, edhe i kam 4 goca. Kam punu tërë jetën time në radio-televizion të Suedis, rrëthuar nga 70% personelit, të më thonë, i kolegëve tonë kanë qenë femra. Unë mendoj që askush sa ne në Evropë, të më thonë, sa kombi shqiptarë, sa shqiptarë, sa burat shqiptarë, por një pjesë e madhe dhe femrave, do flasë ma vonë, nuk e nënqmojmë, askush se nënqmojmë si kur ne, se fyne nuk e poshtronë femren, fëmit edhe të moshuarit. Mirë po, me dhimbje lexova mbrëmë një lajmë edhe posh një intervist me një të moshuar, një grup lakë në Kosovë, që thoshte para kamrës duke qajtur që unë nuk guxoj të tregoj të vërtetën që jetoj që 10 vite e vetmuar dhe vajzat e mia më dhunojnë vazhdimisht edhe më thojnë që askush nuk guxon ta di se ti je e vetmuar. Një, e dyta, po të shikoni Big Brother për shembull, dhuna atje po demonstrohet për fatin e keq prej femrave, shumë ma shumë prej femrave se sa prej meshkujve. Dhe to mujtë e fundit, duke pa, dhe me thonë, se si po silën një grupi femrave, se si po vozisin, si po silën në për ekranë televizive, une mendoj që bora unë te dhe disa tjerë duhet bëjmë një shoqatë për mbrojtje në burrave. Ashte patolerushme që femra
të ngrej zërin në nivelin e mashkullit. Jam shumë dakord, po të bëjmë një krahasim pastaj me ngjarjet që kanë ndodhur dhe ngjarjet ka shumë të rënda që ne kemi që raportojmë në 2 janar. Nga fillimi i janarit kemi tashmë një gam shumë të gjerë ngjarjes. Ashtu tepër ti vjen me një bagazh, me një histori që e ke kopësitur dhe e di shumë mirë se çfarë ka ndodhur me rastin në Kosovë, ku vet bashorti ishte ai që kaloi në një histori tragjedie në fund, histori e dashurisë. O, shikoni, ne dim vetëm mbase 0,2% të krejt tragjedisë të dhunës që ushtrohet ndaj femrave dhe ndaj fëmijëve brenda për brenda 4 mureve të shtëpisë. Dhe t'jeni shumë të bindur që këtë dhunë, mas shumë të ushtrojnë njerëzit publik, gazetar, politikan, zyrtarë të lartë të shtetit, deputet kuvendit të Shqipërisë, të Kosovës, të Maqedonisë, dhe kjo është e tmerrshme. Por e desha me dhonë një këshill, do me thonë që do qoftë femrat që janë të përfshira në jetën publike, duhet jenë dy herë më të kujdesshme se sa meshkujt, sepse në shkencë thuhet që mashkullit i funksionon vetëm një nga pjesë e trurit kur debaton. Femrat paralel, dhe më thonë, funksionojnë me dy polet e trurit dhe kjo është arsyeja pse meshkujt e rrojnë tavulinën, thejnë, gota, janë shumë agresiv. Po du me thonë që ajo që po demonstrohet e dashur Bora në për ekranet televizive kove të fundit, mu po më shqetëson që femrat, do me thonë, kolegët tona, femrat publike, ato që po morën pjesën për emisionet ndryshme, në një farë forme po e kopjojnë të keqen, po e kopjojnë reagimin e keq të mëshkujve, dhe jonë bo studiot televizive, për shembul, që në rrasë se ke dhunë, ke klikime. Në rrasë se ke bërtima, ke klikime. Do donim shumë, hajde ke ndërshtonim, po është shumë e drejta hajde, jo që thua. Me gjitha të do donim që ta përmirim qik... Do donim që ta përmirim qik situatën... Po e përfundoj mendimin, po e përfundoj mendimin, une ja kam pas ta njerë kolegu ton, Arjan Qanit, në emisionin e ti, thash në qovë se jeni vetëm për klikime, atëre në gjdo fillim të gjdo emisioni, lëshojmë 3 minuta pornografi dhe shqiptarë duke qenë kombi ma manjak seksual në Evropë, në shikojnë gjithë. Po, televizionet nuk janë porno, nuk jemi në Channel X. Duhet kemi kujdes si posilemi, qka po demonstrojmë në për studio. Jo vetëm dhunë. Dhe demonstrimi dhunës pastaj prodhon edhe dhunën tjetër. Pa tjetër, por të ndalemi dhe të lokalizojmë në i farë mënyre pak edhe në gjarë. Do doja një opinion të ndin për raportimin dit pas ditet të në gjarëve të tila me në fokus gruan dhe fokusit tjetër ka shën i një buri, i cili, variantin më i mirë ka shën një histori martese, histori dashurie, dhe varianti tjetër një njoje në rrjetet sociale dhe një denigrimi figurës së grua. Si e ke parti në këmështrimin të ndë? Shiko, unë mendoj që krejt këto vrasje, de facto po i shkakton indirekt edhe Facebooku, rrjetet sociale, por edhe shteti. Policia, hetust policor në Shqipëri dhe në Kosovë, nuk i morën këto gjera serios, deri sa të ndodhë vrasja. Për dalim për i vendeve përëndimore, ku fyria në Facebook ndeshkohet e dënohet shumë dhe konsiderohet edhe si vej për penale, të ne, në qovë se ti paraqet një rast në polici, ata nuk e morrin fare seriosisht. Rasti fundit i kësaj grus që bëri vetë vrasje, e shtyrë nga fotot që ju publikun, po tani po shihet që ky tipi, ky krimineli, pas ka pas plot vepra tjera penale të këtij lloji. Edhe i dënuar më përpara. Edhe i dënuar, edhe tani, do me thonë, një, e dyta, du t'jap një vrejtje shumë të madhe, edhe një këshill tek familjarët. Unë mendoj që
faktori numër 2 që i shtyn këta njerëz me bove të vrasja është familia. Pse? Pse duhet ta konsideroj unë e tort? Tort. Se gjoja jam më ka shku ftyra të mahalla ime të njerëzit e mi, në qoftë se nesër dikush vajzave të mia unë zjerë një fotografi lakureq. Pse? Po mos kishtë ndonjë efekt negativ pse nxorën fotografi në lakureq që kundërshtar të Edi Ramës, as pak. Pse po na shkoj ka ne ftyra në qoftë se një kriminel, një njeri poshtër, vajza ime dashurohet në te dhe duke fjeta jo në krevat për i ban në mënyrë të mshef një fotografi dhe nesër e publikon rrjetet sociale, unë duhet ta mshtes vajzën time. Unë duhet të shpall luftë me këtë kriminel. Po si është shefë? Si është shefë të milaim të fatin që meshkujt? Po të shkoj ka ty ftyra me të po dikush lakureq. Po për atë pun, për të shqiptar, do më thonë, deshë gjithë ditën lakureq, kur ftyra nuk të shkonë. Minaim, kjo është një fenomen që ndodhe dhe jashtë, nuk mund themi që është lokal vetëm për Shqiprinë, po. Në Shqipri ka pasur shumë raste, sidomos nuk po them muajt e fundit, por edhe muajt e fundit, për shantajin që i bëjnë dhe denigrimi që i bëjnë figurës së gruas. Pse është ende ka shumë e zakont, le të themi, edhe e shpesht në Shqipri? Ja pro këte po e them, e di pse bëjnë këta shantajsh? Sepse din që baba dhe nana, vend që ta drejtojnë gishtin ndaj ati krimineli, e drejtojnë gishtin ndaj fëmiju dë vetë. Baba dhe nana, nesër për shembul, zot në rrush, bora me i thonë nanës dë vetë që nuk pëmecën jeta ose eda me i thonë nanës dë vetë, s'po më shko jeta me milajimin, po më fynë, po më poshtronë, po më dhunonë, e di që i thonë nana tona, vajzave, rrit e burri, torp, qa do thoi njerëzit, vajza filonit të divorcu, do nashkoj ftyra. Unë po them, dhunusi maj malë, i krejt dhunusve, kampion i dhunimit të ne, ashtë mentaliteti, primitivi kohës gurit. Ne jetojmë në një shoqëri që vetëm nga robat dalojmë prej talibanve. Ne vetëm veshjen e kemi moderne. Po shqiptarët në Balkan nuk kanë asgjot përbashkët me modernizmin evropian të trurit. Ne flasim shumë për mentalitetin, po si mund të ndryshojmë ne këtë mentalitet? Çfarë mund të bëjmë se ne flasim në çdo studio televizive, tashmë bëjmë panele, si që kunder dhe ju po flisni, flasin të gjithë, po çfarë ne realisht mund të bëjmë për këtë mentalitet, që këtë mentalitet tashmë letë themit marë një rrugë ndryshe? Po realisht mund të bëjmë për shembull që ne gazetarët merremi më shumë me mënyrën se si një politikan, një zyrtar shteti, një figur publike e trajton gruën ose fëmijët. Për shembull, këto fushatat në perëndim që mirën për luftimin e dhunës në familje, zakonisht akter të këtyre fushatave janë personalitetet gra, të cilat dalin dhe rrëfejnë se si burri tyre e ka dhunu, edhe atë, edhe fëmijët. Të ne zakonisht pjesë e këtyre fushatave bën femrat që unë dhe ti e dim që ato jo vetëm nuk janë pjesë e dhunës, po ato ushtrojnë dhunë ndaj burrit e ndaj fëmijëve. Kupton, të ne çdo gjë është bëth prap, çdo gjë është e kundërta. Drogë, për shembull, kush merr pjesë në fushat kundër drogës në Shqipëri dhe në Kosovë në për këto promocionet, reklamat. Zakonisht njerë se ne gjithë e dim që ata vete përdorin drogën. Ndërsa në përëndim, del, milaimi, x, y, thot, unë e kam përdor drogën, ka që ka gjvite, po e kam përfundu, sepse ashtë e keqe, ma ka shkatru jetën. Prandaj ne duhet merëmi ma shumë me këto, se sot kemi pikë synim vetëm klikimet. Për shambull, ju në studio, edhe une që kam emision, punën e parë, shefa tonë në thonë, sa klikime ke, jo sa shikime ke, jo qëfar produkti kualitativ ti për prodhanë. Po hajde klikime, që se klikime, tash dikush prej juve në studio më shani mu, thuj ti e budal, ti e kali, ti e gomar, ose une juve dhe priti pas taj klikime duke thane, bravo i qofë,
Këto janë, shikoni, sinqerisht po them, e vetëmja gjant që na të botë ka me shku edhe ka me mbajt mend Edi Rama, është që ai ka thonë ju jeni kazan mediatik. Këtë kazan mediatik e ka prodhu Edi Rama me gjithë politikanë të tjerë, po jemi kazan mediatik. Ne duhet të drejtojmë gishtin ndaj vetës. Jemi kazan mediatik. Jemi, për shembull, jemi një rjet i gazetarve që shikojmë vetëm klikimet. Jo kualitetin po, e emisionit. Jo kontenti edhe kjo shoqëri. Po në vetvete, me që përmendet tashmë, me që përmendet edhe instancat larta pra. Në vetvete si mendon, kuvendi i Shqipërisë jep një mesazh ndryshe për dhunën? Jep një mesazh të duhur? Kuvendi i Shqipërisë është kazani i cili për 32 vite ka prodhu më shumë të dhunë, prostitucion, egërsi, çdo gjë të keqe. Rinis, fëmijëve tonë, ju ka vdek modeli, ju ka vdek yrneku që shtojnë nana tona plaka. Çfar yrneki do merë fëmija emë? Kur she dhunë në Big Brother, kur she dhunë në parlament, dhunë në për studio televizive, çfar yrneki jemi ne? Kur moderator, para se të filloj emisioni, ju thojnë musafirve, hajde shonu pak, shonu, hajde, ka cafyt në pak, do me thonë, marrin instrukcionen nga pjesa dërmuse e moderatorve, për të bo skandale në për studio televizive. Ku është modeli? Ka vdek modeli. Nëse modeli mendoj që mund tjetë të pakten media, se nëse në modelin e prisim nga politika, e kemi humbur shpresën. Nëse e prisim nga media, e kemi parë dhe shojmë shembuj që vërtet janë shumë të shëmtuar, që ne i kemi qoftë edhe në prime time, po qoftë edhe në pasditet ku janë tullur dhe fëmijët, edhe moshat e tjera para televizorit. Dhe në fakt unë doja nëse kam dakordsin tënde për të komentuar të pak në dy, të gjitha ngjarjet kanë qenë shumë të rënda, si që teksova dhe më sipër, por të mos përsëritur një të gjë, por vrasja e Liridonës nga bashkëshorti dhe më pas si një ngjarje shumë e rëndë për opinionin publik, shumë e rëndë deri në kërkime se çfarë ndodhi dhe gjitha këto më radhë. Si i ke parë ti zhvillimin asaj ngjarje si modeli i një marrëdhënie, një familje në Shqipëri, një histori dashurie. Një histori dashurie. Shiko, çështja e Liridonës u bë shumë e madhe, shumë mediatike, për faktin e vetëm se Naim Murseli ishte këshilltari Bexhet Pacollit dhe bashkëpunëtori më i ngushtë i Bexhet Pacollit, ish presidentit e ministrit jashtëm të Republikës së Kosovës. Keni shumë të bindur ju në studio, që plot politikanë tanë, plot personalitete, e din që njerëzit më të afërm të tyre përdorin dhunë ndaj grave të tyre, ndaj fëmijëve, dhe këta i inkurajojnë për një gjatë të tilë. Jo që i kritikojnë, jo që i largojnë, jo e patë pse dha dërheqje presidentja Hungarisë. Imaginoni një presidente e cila gabimisht e ka falë një të burgosur, pse ka abuzu me fëmi, kure pa që ka boni në nënshkrim të gabuar, dha dërheqje. E cili deputet, e cili politikan balkanik, jep dorheqje për gabimet e veta. Po sot deputet të kuvendit të Shqipërisë të Kosovës si kanë rovë gratë e tyre, po sot politikani kanë dosjet në për hetuesi që kanë përdorë dhunë ndaj grave. Është e vërtet kjo, Milaim, se të paktën ne mendojmë që këto janë figura për të marrë shembull. Është e vërtet kjo gjë? Po na e dina mërë në Shqipëri e në Kosovë, kush kanë dhe ka dashnore e dashnore, jo nuk e den te e une se kush ka përdor dhunë ndaj grave e ndaj dashnoreve të veta. Dhe denoncimi më pas i tyre është akoma me i vështirë? Jo akoma, po përderi sa, ne nuk kemi hetu se femra në polici që trajtojnë dhunën familje,
kur mos pretendoni që do bëhet më mirë. Po përse duhen e tyre se femra, që lidhje ka gjinia për një institucion? Si ore nuk ka gjinia lidhje kur ti shkon të një hetus kriminel i cili mbrom e ka rov grun gjithë natën e sot vjen e të merë ty në pytje pse ty të ka rov burri, kjo ka shumë rëndësi. Pse bota moderne, bota e civilizume, pse Evropa perëndimore, në institucionet shkollore, në shëndetësi, në drejtësi, ju e prioritet femrave. Sepse nuk mund të trajtoj dhunën një gjykatës dhunus, një hetus dhunus, një prokuror dhunus. Këtë nuk e përgjithsojnë dot, kam përshtypjen, sepse ka dhe njërës shumë të nderuar që janë në krye të institucioneve drejtësisë edhe me radhë. Kështu që thjesht nuk më pëlqeu diferencimi i gjinisë. Jo, jo, për mua ka shumë rëndësi. Për mua ka shumë rëndësi gjinia. Ja po të marr një shembull. Si mendon ti, a më shumë i beson në çerdhe me ta eduku fëmijën tënd një femër apo një mashkull? Pse kur është çështja e çerdheve, na pëlqen gjinia femërore? Kur është puna e hetus, po dash ka me qenë meshku, jo e dashur. Jo, jo, nuk e thash këtë gjë, nuk e përgjithsova. A i tjep një shemë dhe pas taj t'i thua shumë të ka të drejtë. O mundove pak me ma fut një kun, po të bëndarë. Jo, jo, jo. Jemi për të diskutuar, se unë jam gjithmonë për barazi, për ndaj. Po edhe për femrat, por edhe për pjesën e meshkujve, se pas taj do në thoni, jo po ju vajza, diskriminoni meshkujt, jo po se ju keni marë pushtetin e kështu gjërash. Shiko, për ta mbyllur këtë bisedë dhe për ta shuar, për ta mbyllur pak më bukur. Do ta përse për histori dashurin e veta një shukëshu, po pra. Ashe, për ta mbyllur pak më bukur këtë bisedë. Si e keni planin sot? Nga do festoni sot? Unë, shiko, për mës me rajtë, se bora e din që unë pa lekë dhe pa dhunë nuk genjej. Njëtën time njëherë kam festu Shën Valentinin edhe atë me shokun të matë ngusht. Po atë regoj një histori reale, kam qenë në Stambol me shokun të më të shpirtit, ashtë biznesmen shumë njërë. Bo, ditën e Shën Valentinit me një djalë vështirë, për të keshë kuptuar. Le djallë, po me një burë, ma djenë nga Dibra, edhe nga që kjo ka shumë biznes edhe në Turqi, në Itali, në Kosovë, Macedoni, gjitha ndej, na këshin bu një tavullin shumë të madhe dhe një zemër shumë të madhe, në Hilton Hotel, duke me nduar që ne ishim me dashnore ose me gra, njëra nga këto. Po, fatë këtësisht, as njëra, as tjetra, dhe ne po e shikonim njëri tjetrin për mesësoj zemrës të madhe, edhe të gjithë njerëzit në shikonim duke me nduar që ne ishim të dashuruar, ishim, dhe më thonë, në kampin tjetër, edhe i shukëm të qohë, tha qo brej idiotike, më thanë masaj, pak tha deri të pinë, këta të pinën, pak tha pasaj të jemi kësë. O bom hore, këj ka qenë dhe me thanë në kujtimim që se harroj kur për Shën Valentinin, por jam ljarë një edhe se... Si duket prej këti kujtimi nuk e feston më. Prej këti kujtimi nuk e feston më, si duket. Exact, po me thonë të drejten, nuk ashtë që e festoj shumë ose që japë shumë rëndësi, sepse për mu Shën Valentin ashtë ajo për ditë shmeria e jetës tonë, edhe sarune dalë në për ekranë televizive me Eden, gjithmonë du me dhonë një mesaj të qydetarë të erëndon, që nuk ashtë jeta me lule e ne ftyrave publike, edhe ne kemi probleme, edhe ne kacafytemi, edhe ne shahemi, por gjdo gja e te kalojmë për mes bisedave, për mes respektit të ndaj njeri tjetrit, e sidomos unë kam një mesaj që po nuk ja respektove partnerit punën, profesionin, dhe po nuk ja lavdrove punën dhe profesionin, dje që aty nuk ka dashuri, aty ka gjelozi, ka smundje që mund të rezultoj ose me ndarje, ose me shkatrim tjetës familjare. Që në këtë Shën Valentin,
Po them gjithve duajni partnerin ashtu si qash, duaja punën e partnerit, kohën, stresin, respektoja atë, sepse një telefonate keqe e partnerit ose e partneres ta devion komplet ditën edhe javën. E vërtet, e vërtet. Shumë më bukur, për një gjë për Edën. E di se do ta mbyllje më bukur, një dedikim live. Po mos e fjalë zemre po ma përmende Edën, jam larg, jam vetëm, mos po mbjen të fikt, mos po mkap sulmin në zemrën nga dashuria. Edhe pastaj. Po mi një mesazh ja ke bërë sot në mëngjes. Po, ma mirë s'po tregoj. E qartë, e kuptuam. E morë mesajën. Mesajën më është që ju dua shumë juve në studio. Edhe në ty. Sigurisht që e dua shumë edhe Edën, edhe vajzat, edhe për mu familja është gjithë shka. Edhe une mundohem me dhonë shumë dashuri të miqë të mi, të shokë të mi, të gjithë gjithë, sepse ju më rritë me dashuri. Ai që u rritë me dashuri, me të në dashuri. E vërtet, të përshëndesin dhe të përshëndesin. Ishe shumë kënejsi. Falemderit që ishe me nëse. Gëzuar. Gëzuar, gëzuar, papshim. Duke faksi viti ri sot, se gëzuar, gëzuar. Na shkundi i kishim, po pra, i kishim të gjitha notat. Po. Të gjitha notat. Dhe serioziteti, pas të ironia, pas të këto, le themi këto mini denoncimet, edhe kjo realiteti i bërtitur, se duhet ta bërtasësh ndonjëherë se çfarë kemi në Shqipëri edhe çfarë ekziston edhe nëpër televizion, studio televizive, gjitha këto me radhë, për fatkeqësi është shumë e vështirë ta themi ne gazetarët në të medias vet që ekzistojnë shembuj të tillë, por të paktën unë shpresoj që të ketë edhe shikues të kualifikuar që të dinë të paktën të bëjnë edhe diferencë. Dhe më pas e mbyllim me nota dashurie dhe pastaj do të jemi tashmë në histori dashurie. Ti the që kishim nota, shumë nota, pa. Por tani do jemi në muzikë. Do t'im nota, nota, edhe nota, dashurie dhe nota dashurie. Nota, nota, kemi po një çift. Po pse more piano sot ti? Jo, jo, po un piano një herë mbi të gjitha dhe ajo që do vi këtu në studio nuk e du më se na është bërë pjesë e përditshmërisë. Po e duam ne more të gëzojmë çik ne të tjerë. Ata do vinë të flasin. Ata do vinë të flasin, kanë shumë çka për t'treguar për historinë e dashurisë, për jetën e tyre, për karrierën, për profesionin, kështu që shumë çift interesant vetëm pas pak. Qëndroni se duhet t'i dëgjoni patjetër.